Biseda e shvilluar me zvëllaj të një të arestuari dhe në nësë ti fundosën karierën e gjyshtare së dursit, Mimoza Mark e komanduar në apelin e koqës, e arestuar nga SPAK. ABC News ka siguruar dosin e plotë të prokuroris për akuzat e korupcionit në gjyshtares, ka qenë biseda që vëllaj të arestuarit Orion Bali nga Sauku, ka zhvilluar me në nënë e ti pas masës arest në burg që caktoj për të gjukata e pogradecit me akuzën Ndimë për kalim të palishën të kufirit, biseda telefonike mba në datën 7 korriktë të 2020-ës, kur vëlajit të arrestuarit në bali, i tregon të ëmës garancin që kishte marrë nga avokati Skander Demiri. Ky i fundit i kishte kërkuar orionit 6.000 euro për të nxjer nga qelia, Me këtë shumë, avokati Demiri dhë të paguante tre gjyshtarët që dhë të shqyrtonin qështjen në gjukatën e apelit të korqës. Kërkon 6.000 euro si filim për të nxjer në arrest sht edhe 4.000 euro shkojnë 10.000 euro. Buri huaj do 6.000 euro si filim, pasi ka tre gjyqtar dhe nga 2 se cili, për të mos logaritur më pas edhe skënderit. Në telefon me nënën a fërditën, nejtoni i kërkon që 6.000 euro t'i gjej brenda 2 ditëve. Në të kundërt, Orioni rezikon të 5 dheri në 10 vite burg, pas kësaj bisede, oficerët e policisë shtetit dhe spak, mbajtë në mpërgjim dhe vëzhgim personat e dyshuar që do të bashkëpunonin me avokatin për të dorzuar shumën e parave. Një nga ta ishte edhe Arben Cara, bashkëshorti i gjyqtarës Mark Gjekaj, një kosisht dhe ka një fakultetit juridik në Universitetin e Dursit. Me hedhjen e shortit, dosja e Orion Balit, ju caktua tre gjyqtarve të apelit Korç, Mimoza Mark Gjekaj, Etleva Temos dhe Olsi Gjavellës, për gjimet e spak, nëzjeri në pa për në këtë aferë, edhe të një pronari hoteli në Korç, i cili luan të rolin e sekserit, Klaudio Zhilla bashkëpunonte me avokatin dhe për të dorzuar 6.000 eurot të kë bashkëshorti i gjyshtares Mark Gjekaj. Takimet me styre janë zhvilluar më 27 dhe 28 korik në ambjentet e hotelit të Zhillës në Korç, ku dhe janë dhëmë parat, ky moment si pas është i filmuar. Madje në një nga përgjimet e zhvilluara mes avokatit dhe sekserit Zhilla, këj fundit i tregon se ishte takuar edhe me gjyshtarin, Olsi Zhavella, i cili ishte shprehur se e kishte të vështirë dhe nuk mund t'i jep të një përgjigje të prerë. Gjithsesi, me 29 korri kur u zhvillua gjyqi, si kur se kishte marë garancin nga avokati, i arestuar i Orion Bali përfitoj nga apeli koqës lirin me kushtin e garancis pasurore prej 5 milion lekësh. Për këtë qështje, gjukata e posaq me caktoj masën e siguris të arest në shtëpi për gjyshtarin Mimoza Markgjeka për shkak se ka një fëmi të mitur, si dhe për avokatin Skander Demiraj, Për shkak të moshës së tij, ndërsa arrest në burg, u caktua për bashkëshortin e gjyqtares Arben Cara, sekserin Claudio Zhilla dhe vëllain e të arrestuarit, Nathan Valin. Burimet sqaruan se për dy gjyqtarët e tjerë nuk është caktuar asnjë masë sigurie, pasi nuk është faktuar që mund të kenë përvetësuar para.